të paktën nga këndvështrimi im deri në mandatin e dytë si kryetar bashkie nuk është se ka dhënë ndonjë sinjal që mund të, domthonë deri nga viti 2003 nuk është se ka dhënë ndonjë sinjal që mund të kishte një ambicie për një karrierë të tillë siç po ndodh sot. Natyrisht ata që kanë shokë të ngushtë, ai nuk bënte pjesë, por vetë nga natyra unë me atë jemi të kithë në shumë kuptime, domthonë kam bërë shkenca eksakte, ai ka bërë atë që ka bërë, unë jam racional, ai domethënë bazohet në tjetër, unë bazohem në disa parime shumë të rëndësishme siç është mirënjohja e vërteta, ndeshmëria e kështu me radhë, ai nuk i njeh këto parametra. Dhe në këtë kuptim unë nuk ka qenë mik dhe njëri afërt i im që unë mund bisedoja dhe të kuptoja ambicjet e tij. Megjithëse këtyre personazheve, edhe ato që mund të kenë qenë të afërt, vetëm njerëzit shumë miq të afërt mund ta kenë kuptuar. Deri në 2003-shin kam përshtypjen unë në mandatin si ministër që ishte i shkurtër dhe në mandatin tjetër si kryetar bashkie nuk është se dalloj. Në retrospektiv unë kam bërë dhe disa shkrime gjatë saj kohe, duke analizuar mënyrën se si ka avancuar ky dhe çfarë ka ndodhur realisht Partia Socialiste. Që në këtë periudhë shikohen lëvizjet e Ramos drejt të kapjes posit të numrit 1-shit Partisë Socialiste. Normalisht ai në Partisë Socialiste ka pas dy pengesa, kanë qenë Fatos Nano dhe Ilir Meta. Fatos Nano ishte domthonë lideri i partisë, pavarësisht se ishte tërhequr nga posti kryeministit, por ishte kryetari i partisë dhe ishte një lloj patriarku i PS-s. Dhe ishte në mënyrë absolute kryetari i Partisë Socialiste dhe do ishte vështirë nëse do ishte larguar që ta largoni nga Partia Socialiste. Kurse Ilir Meta ishte një figurë shumë e fuqishme, domthonë në atë kohë kishte themeluar Freshin dhe kishte një influencë të madhe edhe në Partinë e Tiranës dhe ishte perceptohej si një Partia Socialiste, si një parti dypolare, le të themi, ku ishte Nano në postin e kryetarit dhe shumë i fortë dhe Ilir Meta një pol tjetër i rëndësishëm. Dhe gjithë mendonin që me kalimin e kohës, nëse Nano do progresonte drejt postit kryeministit ose presidentit, Ilir Meta do ishte zëvendësuesi i tij, pra ishte pasuesi i tij. Kështu që Rama në këtë kuptim kishte dy pengesa, kishte edhe Fatos Nano dhe Ilir Meta dhe i duaj të eliminojë. Anastasia i ja largoi këta dy pengesa apo kam përshtytën tani në retrospektiv apo ishte zoti vetë që i largoi në retrospektiv un mendoj që ai ka pasur një plan për të eliminuar të dy. Praktikisht fillimisht bëri një aleancë me Medan dhe aleanca me Medan ishte për të nxjerrë Medan jashtë Partisë Socialiste, pra ai sitush nxiti konfliktin e Metës me Nanon. Do i thonë që ti je një rit, i s'mund të rish me këta, do më thënë, këta janë e vjetra në PS-e shumë e rratë. Dhe ky konflikt bëri që, do më thënë, nëzitja këti konflikti bëri që mardhënjet e Ramës, Nanos me Medon të acaroheshin shumë dhe Medat kryon të LSI-in. Dhe kjo ishte momenti i parë nxjerrja e LSI-is nga Partia Socialiste, si tush eliminimi i pengesës parë që ishte Meda. Momenti që Meta doli jashtë LSI-s, këti duhet tani të eliminonte pengesën e dytë. Pengesën e dytë, ai, pra pengesën e parë e ka realizuar në 2003-shin, pra masi kishte marrë pushtetin në Bashkinë e Tiranës, kurse pengesën e dytë heqjen e pengesës dytë e ka realizuar në 2005-ën. Si thua, ky në një farë mënyre bashkë me Mjaftin, se në atë kohë ishte krijuar dhe Mjafti, do të sulmonin qeverisjen socialiste, por njëkohësisht do të rezononin, le të themi, edhe me LSI-n, e cila kishte një marrëdhënie shumë të acaruar me Partinë Socialiste dhe konkretisht natën e kishin me Nanën në 2005-ën dhe kanë mbajtur një qëndrim mjaft ashpër në zgjedhjet e 2005-s, duke u bërë faktori kryesor si thua i humbjes së zgjedhjeve, sepse me humbjen e zgjedhjeve Rama mendonte largimin e Nanos dhe heqjen e pengesës së dytë. Pra, si thua, ka një, me sa duket, ka pasur një strategji të qartë për eliminimet e dy pengesa brenda një kohe, kur ky vet ishte... Pavarësisë, zot Islami, pavarësisë strategjisë, duhet dhe një loj ingjineringu, duhet edhe një loj, duhet edhe mjetet. Dhe si arriti do në të shtinte në dorë, pavarësisë se i largoj pengesat, partin do në që ishte kryuar nga një grup profesorësh dhe nga të rinjt e freshit. Ata që e kryen partinet dikurshmet punës nga partia më staliniste e lindjes në një parti social-demokrate. Dani, si arriti do në që ta, pavarësisht se
i eliminoi këta? Kush është baza e ti? Kush ishte baza e ti? Në ratë parë,